Do të ndryshojmë temën e informacioneve tona, ku jeta e familjes së Memini në Vlorë ka marrë një kthesë tepër të rëndësishme. Fati duket se ju ka buzëqeshur pesë anëtarëve të kësaj familje, të cilët prej vitesh jetonin me skamjes dhe kushteve të mjerueshme. Jeta e familjes Memini në Akerni të Vlorës ka shënuar një kthesë të rëndësishme. Fati duket se u ka buzëqeshur pesë anëtarëve të kësaj familje me styre dhe një vajze të paralizuar, të cilët prej vitesh jetonin me skamjes e kushteve të mjerueshme, pa një çati, në një banesë gati-gati të rënuar dhe me ankthin se nesër nuk do të mund të ushqehen. Tani më duket se ky realitet do të ndryshojë pasi Shërbimi Social Shtetëror dhe Ministria Mirëqenies Sociale kanë nisur hapat konkrete për rehabilitimin e banesës dhe reintegrimin e familjes. Në bashkëpunim me Shkollën Industriale Vlorë, e cila do të kryejë ndërhyrjet e para në banesë, banesa e familjes Memini do të nështrohet rekonstruksionit të çatisë, dyerve të dritareve, risistemimit dhe hapsirave të brendshme, mobilimin e tyre e të tjerë, siç ka sqaruar ministri Blendi Klosi. Për të mbushur një nga detyrat tona, ato të përkujdesës për njerëzit në nevojë. Padyshim ngjarja që ndodhet në këtë familje në Novosel është një ngjarje e trisht, nuk është e vetme në Shqipëri, ka dhe raste të tjera. Por unë do doja shumë të falenderoja Shkollën Industriale të Vlorës, Bashkinë e Vlorës, të cilët në kuadër të një dimensioni vullnetar, që ne do t'i japim gjithë arsimit profesional, kanë ardhur këtu me grupe të nxënësve të kategorive të ndryshme për të rindërtuar këtë banesë dhe shpresojmë shumë që në harkun kohor të 2-3 javëve kjo familje të ketë një banesë të qëndrueshme, komplet me të furnizuar ndryshe, me një çati të re, me dhomat ndara shumë më mirë, natyrisht dhe me furnitura të cilat Bashkia e Vlorës po na ofron me shumë bujari. Pashtu, nëpërmjet World Vision ne do të vazhdojmë trajtimin psikoanalitik të fëmijëve të kësaj familje, të cilët realisht kanë nevojë për një mbështetje më të madhe. Dhe pashtu, nëpërmjet bizneseve të ndryshme dhe tu do të doja shumë të përmendja një nga rrjetet e Marketo Hipo Market, e cilët do të furnizojmë me ushqime këtë familje për të 12 muajt e vitit. Mendojmë që nuk zgjidhim problematikat e mëdhaja të njerëzve në nevojë, por japim shembuj se aty ku ka një dimension shumë më tepër vullnetar, aty ku institucionet bashkëpunojnë ndërmjet njëri tjetrit, ne familjes Sadiku mund t'i vim në ndihmë. I pranishëm ishte edhe kreu i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli, ndërsa Bashkia e Vlorës do të mbuloj faturën financiare të materialeve të ndërtimit që do të nevojiten për ndërhyrje në këtë banesë. Në shenjë falënderimi, vajza me vogël e familjes, Silvia i ka dhuruar ministrit një kartolinë me imazhin e Nën Terezës, si për t'i thënë pa fjalë se ndoshta nuk mund të bëjmë gjëra të mëdha, por gjëra të vogla me dashurinë më të madhe.